Studentët sipas Kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Velia, i kanë nevojë të ndihmohen, duke u ofruar shërbime falas. Marrëveshja e fundit sipas tij është ajo për shfaqjet në Teatrin e Operas dhe Baletit. Kur të shkruhet historia e këtij vendi, do shkruhet për secilin prej nesh. Kontribuam në sherr, maisëm edhe vum dhe provokuam njerëzit të sherrosin me njëri tjetrin, harxuam kohë të çmuar, apo ishim si ura për të bashkëpunuar, për gjetur gjuhën, por edhe për të ndarë çfarë është e rëndësishme tani dhe çfarë është diçka që mund të presi më vonë. Megjithatë, sot është një ditë shumë e mirë dhe dua ta mbyll me një notë pozitive, tamam si një ari e bukur që përfundon me një notë pozitive, se i japim me kartën e studentit jo vetëm konsumin fizik dhe material, jo vetëm abone dhe konvikt, jo vetëm mendës dhe vizore, po mbi të gjitha i japim sot një konsum që unë besoj është ndoshta dhe më i çmuar, ai për shpirtin, për mendjen, edhe për gjithë mënyrën se si ne konceptojmë bashkëtesën edhe jetën tonë këtë komunitet. Kryebashkiaku i Tiranës deklaroi se protesta e pedagogëve nuk u shërben studentëve, pasi ata rrezikojnë të humbasin një tjetër vit akademik. Si ndihet një prind që pasi nuk u bën një vit shkollë prej tërmetit, pasi nuk u bën një vit shkollë prej pandemisë, pasi nuk u bë një vit shkollë prej gjithë tyre transferimeve vara vingo, se po të ndërtohet shkolla re, do shkosh me dy tuna, ka prind që i fal 3 vjet jetë? Së dakord, unë jam kryetari i bashkisë, punë e madhe, më bllokuan 3 vite klasitire, po në filane e bëra, dhe ato 3 vite jetë ishe duke bërë gjithsesi diçka tjetër, pra nuk ngriu. Ngriu jeta për atë komunitet, e gjuna që unë bëm 3 vjet. Po la që tulla, e rikuperuam ikën. E rikuperojmë do të vitet e jetës akademike? Në momentin që dikush thot gref, tani që do filloj shkolla. Ndërkohë që ne kishim gjithë verën për të diskutuar këto. E them edhe një herë, nuk jesh merita askujt. Edhe pse i njoft të gjithë ambicet e tyre politike, garën që po afron, afiliimet edhe brenda një grupi politik, kush të dali më i zellshëm për të prodhuar një shef. Pyetja është, a është ky momenti për të lënë fëmijët pa shkollë? Pak ditë më parë, bashkia ofroi edhe abone falas për studentët, si dhe subvencionim të pjesëshëm për qëndrimin në konvikte. Testojmë pak sa të kalitur janë institucionet.